إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Falënderimi takon Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, jemi së bashku në këtë muaj të bekuar. Gjatë këtij muaji jemi munduar që të jetojmë në hijen e një seriali të quajtur Pastruesit e mëkateve, pastruesit e gabimeve, pastruesit e gjunaheve tona, ku secili prej nesh pas gabimeve që i ka bë, pas gjunaheve që i ka bë gjatë viteve të tëra në jetën e tij, gjunahe të mëdha, gjunahe të vogla, gjunahe që i ka bë haptas, gjunahe që i ka bë fshehtas, mirë po në mesin ton nuk ka njeri i cili nuk është gjunahçar, nuk ka njeri i cili nuk është gabimtar, të gjithë jemi njerëz dhe të gjithë gabojmë. Mirë po, Allahu Azza wa Jall me mirësinë e vet, elhamdulillah, na mundsoi që ne edhe pasi të gabojmë, të kemi zgjidhje dhe ato gabime t'i pastrojmë dhe ato gabime t'i fshim, ato gjunahe t'i shlim. Kemi gabuar, i kemi pastruar dhe në fund jemi sikur nuk kemi gabuar fare. Në mesin e atyre shkaqeve, ibadeteve, gjërave që i pastrojnë mëkatet e besimtarit, kemi përmendur agjërimin, kemi përmendur abdesin, kemi përmendur namazin, kemi përmendur dhikrin, kemi përmendur sadakan e kështu me radhë. Derisa sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall do të ndalemi me një pastrues, me një ibadet të rëndësishëm në jetën e besimtarit, i cili pastron çdo gjë, i cili fshin çdo gjë, i cili e lan, e shlin çdo gjuna, sa do që të jetë i madh ai. Disa ibadete i shlin gjunahet e vogla, pastaj mbeten gjunahet e mëdha. E nëse njeriu ban shirk, nuk ka gjë që e shlin, e pastron shirkun, përveç nëse njeriu kthehet përsëri në Islam. Ky pastrues i pastron të gjitha mëkatet e njeriu. Cili është ky? Ky është pendimi ndaj Allahut Azza wa Jall. Nëse njeriu pendohet nga gjunahet e vogla, Allahu e fal. Nëse njeriu pendohet nga gjunahet e mëdha, Allahu ja fal. Po nëse njeriu pendohet edhe nga shirku, ka bë njeriu shirk, ka bë njeriu kufër, nuk ka qenë musliman fare, ka bë gabim deri në këtë shkallë, pendohet, kthehet te Allahu, Allahu ja fal. Andaj pendimi është një derë e madhe e hapur, e cila ka vend për çdo besimtar, për çdo mëkatar. Kjo derë është e hapur, ka vend në te që të hynë secili pa marrë parasysh sa është
i ngarkuar e i randuar me gjunahe. Dera e pendimit është hapur, jo vetëm që është hapur, Allahu Azza wa Jall na thret të gjithëve. Tha Allahu Azza wa Jall: Ja eyyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. O ju që keni besuar, o ju musliman, pendohuni te Allahu me një pendim të sinqert. Allahu juve do t'ua falë mëkatet dhe do t'ua mundson që të hini në xhennet, nën të cilin rrjedhin lumej. Allahu na thret të gjithëve: a keni gabuar? Po. Keni bë gjunahe në jetën tuaj? Po. Është mundësia, është zgjidhja, është dera e hapur. Pendohu te Allahu Azza wa Jall, nga se Allahu është ai i cili i fal gjitha gjunahet. Dhe çfarë mirësie është kjo? Elhamdulillah. Elhamdulillah që Allahu Azza wa Jall e ka lënë këtë derë të hapur, e ka lënë këtë zgjidhje, këtë mundësi. Para mendoje sikur ne gjitha gjunahet që i kemi bë 10 vite, 20 vite, 30 vite, 50 vite, të gjitha me i marë në ahiret para Allahut Azza wa Jall. Mirë po, Allahu na mundsoi, na dha zgjidhje që ne këto gjunahe mund t'i lam në dunja, mos t'i marim në ahiret, mos t'i nxjerrim, mos të dalim me ato para Allahut Azza wa Jall. Me çfarë? Me pendim dhe Allahut Azza wa Jall. Para mendoje sikur të ishte, apo sikur të mos ishte kjo mundësi, dhe njeriu të ban gjuna dhe mos ka falje. E ban një gjuna tjetër, ma nuk ka falje. Pendohu sa të duash, nuk ka falje. Sa do ishin ngarkuar me gjunahe. Jo, Allahu na dha mundësi. Ke bo gjuna, po, pendohu. Ke bo gabim përsëri pendohu. Ke bo gjuna të madh, përsëri pendohu. Çka do që ke bo në dunja, Allahu Azza wa Jall është ai i cili i fal gjunahet. Tha Allahu në Kur'an: وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. Kush është ai i cili i fal gjunahet pos Allahut Azza wa Jall? Allahu është ai i cili u fal robërve të tij gjunahet e tyre. Tha Allahu Azza wa Jall: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Thua ju atyre: o ju robrit e mi, që i keni kaluar kufit Allahu, që e keni ngarkuar veten me gjunahe, mos i humni shpresat. Mos i hum shpresat në rahmetin Allahut Azza wa Jall. Sa do që ke bë gjunahe në jetën tënde, sa do që ke gabuar në të kaluarën, mos i hum shpresat. Për çfarë arsye? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu është ai i cili i fal gjitha gjunahet. Gjitha gjunahet që i ka bën njeriu, Allahu Azza wa Jall i afal. Kur? Nëse njeriu pendohet. Megjithse njeriu duhet të mundohet në jetën e tij të ruhet nga gabimet, të ruhet nga haramet, nga gjunahet, mos t'i kalon kufit Allahut Azza wa Jall duke i shfrytëzuar të mirat e Allahut Azza wa Jall. Megjithse shejtani luan me njeriu, megjithse njeriu nxitet shumë herë në gjunahen dhe Allahut Azza wa Jall. Kështu një njeri kërkoi këshill nga Ibrahim ibn Edhemi, një njeri i cili kishte bë gjunahe, kishte bë gabime shumë, kishte kaluar shumë herë jashtë kufive, jashtë caktimit të kufive të Allahut Azza wa Jall. O imam, më këshillo. Ibrahim ibn Edhemi tha: o ti filan, a dëshiron me i bë gjunah Allahut Azza wa Jall? Bani gjunahe Allahu, nuk është problem. Bani gjunahe Allahut Azza wa Jall, vetëm plotsoj disa kushte.
Cilat janë ato kushte? Tha plotësoje kushtin e parë. Ban gjunahe sa të duash, mirë po, mos ha edhe mos pi prej riskut të Allahut Azza wa Jall. A don me bo gjunahe? Po, ban gjunahe, nuk ka asnjë problem, ama gjatë kohës, gjatë jetës tënde që ban gjunahe, mos ha, mos pi prej riskut të Allahut, shko dhe ha dhe pi dikun tjetër. Tha, po a ka dikun tjetër ndonjë gjë përveç riskut të Allahut? Ma jep, tha, kushtin tjetër, ndoshta atë e plotsoj. Po, nuk është problem, ban gjunahe. A don me ba gjunahe? Ban gjunahe sa të duash, vetëm mos i ban ato gjunahe mbi tokën e Allahut. Shko bani ku të duash, mirë po jo mbi tokën e Allahut. Po a ka ndonjë vend tjetër jashtë tokës së Allahut Azza wa Jall? A mund të del njeriu dikum që nuk është e Allahut? Ma jep kushtin tjetër. Tha, nëse don me bë gjunahe, ban gjunahe sa të duash, nuk ka asnjë problem, vetëm se bani ato gjunahe në një vend ku nuk të sheh Allahu. Shko ban gjunahet ndhaja, të vogla, çfarë dëshiron, ban gjunahe mirë po me kusht. Bani gjunahet tua në një vend ku Allahu nuk të sheh. Tha, subhanallah, po a ka dikun që njeriu nuk e sheh Allahu? Ma jep një mundësi, një kusht tjetër, nuk është problem. Ka zgjidhje, ka mundësi tjetër, cila është ajo? Ban gjunahe sa të duash, mirë po, nëse vjen meleku i vdekjes me ta marrë shpirtin, në atë moment thuaj, jo, une nuk dua me vdek tash, une dua me vdek ma vonë. Tha, pa a ka dikush i cili mund ta kundërshton melekun e vdekjes? A ka ndonjë mundësi tjetër? Mundësia e fundit, tha, ban gjunahe në jetën tënde sa të duash. Mirë po, kur të marrin me lajket në ahiret dhe të tërhekin zhag për në xhehenem, thua ju atyre, jo, une nuk shkoj në xhehenem, une do të shkoj në xhennet. Dhe a ka dikush i cili mund t'i kundërshton me lajket Allahut Azza wa Jall? Atëher o ti njeri, dëshiron me ngran prej riskut të Allahut, me pi prej riskut të Allahut, me jetu në tokën e Allahut, me shfrytzu të mirat e Allahut, e di që Allahut të sheh, e di që meleku i vdekjes nuk thën mbrapa, e di që me lajket nëse të drejtojnë për në xhehenem, nuk ka ma kundërshtim ndaj tyre, dhe përsëri don me bë gjunahe. Tha, u pendova tek Allahu Azza wa Jall. Po pendohem tek Allahu Azza wa Jall, largohem nga gjunahet e mia. Andaj besimtari, andaj secili prej nesh, duhet ta mendon një gjë të tillë. Duhet të ketë frikë nga Allahu Azza wa Jall. Nuk duhet të shkel aty ku Allahu është i hidhruar. Nuk duhet të qëndron aty ku Allahu është i hidhruar. Duhet të ketë kujdes nga gjunahet ndaj Allahut, megjithse shejtani ka mënyra të ndryshme që ta çon njeriu në gjuna. Shejtanët kanë metoda të ndryshme, kanë përvojë të gjatë, kanë raste të shumta me njerëz të ndryshëm. Dhe në mënyrat e tyre mundohen që t'i shfrytëzojnë ato për t'i futur njerëzit në mëkate. Dhe atë shkallë pas shkallë, dhe atë hap pas hapi. Së pari shejtani mundohet njeriut t'ia zbukuron haramin. Allahu Azza wa Jall na ka mundsuar halal nga gjitha anët. A don gjëra halal jo shumë. A don gjëra haram, harami është pak, ama atë haramin i cili është pak, shejtani ja zbukuron njeriut. Dhe ti nëse e sheh sa ushqime janë halal, nuk numrohen, gjitha ushqimet janë halal, krejt ushqimet janë halal. Sa ushqime janë haram, mishi i derit, coftina, pak ushqime shumë pak që janë haram. Sa pije janë halal,
Gjitha pijet janë halal. Gjitha pijet në dunja janë halal. Sa janë haram? Shumë pak. Numrohen në gishta pak pije që janë haram. Sa gjëra tjera janë halal, sa janë haram. Harami është pak, halali është shumë, elhamdulillah. Mirë po, atë pak, atë e cila është pak dhe është ndaluar, Allahu e ka bë haram. Gjitha këto po, ama këte jo. Këte shejtani ja zbukuron njeriut dhe i ban që kreto janë të thjeshta, kjo duket më e mirë. Kreto janë normale, ama kjo është fenomenale. Dhe çdo herë njeriu pastaj ëndron dhe lakmon në haram. Ushqime halal plot, shkon dhe ushqehet me haram. Pije halal plot, shko edhe pi në haram. Martesa halal plot, martesa me gjitha vajzat e ndershme në dunja që njeriu bie dakord dhe i pëlqen e kërkon, martohet. Zinaja i bahet, zinaja i lakmohet, i dëshirohet, i zbukurohet ati. Fitimi në halal, tregtia, lloj tregtie mund të ban besimtari. Lloj pune në dunja mund të ban besimtari. Çdo angazhim që njeriu fiton mund të mundohet të angazhohet. Mirë po me fitu në kazino, mi marrë të gatshme sipas atij, kjo i duket ma e mirë. Kjo i duket që ka arritur ndonjë gjë që tjerët nuk e kanë arrit. Atë pak i zbukuron shejtani. E pastaj, pasi t'ja zbukuron dhe pasi njeriu të bie në gjuna, shejtani mundohet që ta bind atë se në realitet nuk e bë gjuna. E ban njeriu gjunahin. Bie njeriu në mëkate, ke bë mëkate, e di veten gabimtar, jo, shejtani mundohet që ta bind se ti nuk ke bë ndonjë gabim. Bile këtë gjuna që ti e ke bë, ka diskutim, disa hoxhallar thënë halal, disa thënë haram, ulemat, disa thënë halal, disa thënë haram, ndoshta është edhe halal. S'ke bë gjuna fare. E nëse e di njeriu, është i sigurt që ka bë gjuna, i di gjërat, e di sigurt që këtë që e kam bë une është haram, mundohet shejtani që ta bind, ke bë gjuna. Po, ke bë gjuna, ama gjunahun që e ke bë ti nuk është ku me ditë sa i madh. Gjuna i vogël. Njerëzit që janë duke bë sot çfarë gjunahe, ti e ke bë një gjuna të vogël. Gjunahu it nuk është asgjë para Allahut Azza wa Jall. I zbukuron atë që t'ja lehtëson atë. Dhe njeriu gabimtar, njeriu gjunahçar ka bë gabime dhe në fund e sheh veten që nuk ka bë ku me di ndonjë gabim të madh, gjunahet e tij janë të lehta. Dhe ky është dallimi. Cili është dallimi atij i cili është musliman i mirë dhe atij i cili nuk ka frikë Allahun? Cili është dallimi? Ky nuk gabon, ky gabon? Jo. Të gjithë gabojnë. Edhe ai që është i devotshëm gabon. Edhe ai i cili nuk ka frikë Allahun, edhe ai gabon. Të dy gabojnë. Ku është dallimi atëherë? A di ku është dallimi? Dallimi është se ky i miri kur gabon pendohet. E ky i keqi kur gabon lavdrohet. Ky është dallimi. Muslimani i mirë kur ban gabim, kur ban gjunan dhe Allahut Azza wa Jall, turprohet, pendohet te Allahu. Ai i keqi ban gjuna edhe si kur nuk ka ndodh asgjë. Kështu tha Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, tha muslimani i mirë kur e ban një gjuna i duket si një kodër e cila i qëndron mbi kokë, ai nuk duron, ai nuk qetësohet, ka bë gabim, ka bë gjuna, ai nuk bëhet rahat, atë nuk e zë gjumi i qetë, ai do të pendohet te Allahu. E munafiku tha e ban gjunahun dhe i duket si një miz kur i kalon ka hunda, vetëm e largon atë edhe vazhdon rrugën, vazhdon punën, sikur nuk ka ndodh asgjë. Edhe i miri gabon, edhe i keqi gabon. Mirë, po i miri pendohet te Allahu, e i keqi nuk e ka dert gabimin që e ka bë. Andaj shejtani mundohet që t'ja zvoglon, t'ja ban sa më të lehtë
gabimin që e ka ba, e nëse dëshiron të pendohet. Këtu është lufta më e madhe e shejtanit. Ke bo gjunahe po, shejtani e ka shfrytzuar, shejtani njeriun e ka mashtruar. Nuk është shumë këtu problemi sa është problemi që pas gabimit mos pendohet. Dëshiron njeriu të pendohet, shejtani këtu e ban luftën më të madhe. Njeriu mos pendohet të Allahu Azza wa Jall. E nëse dëshiron të pendohet, atëherë fillon nxitja se si do ta mbash atë. Do të largohesh, ama ndoshta nesër kthehesh përsëri. Shtije edhe pak pendimit, ki koti, halajrijeti. E shtyjerja e pendimit është një rrezik i madh për njeriu, për çfarë arsye? Nga se ka mundësi që t'i vjen momenti i fundit, ka mundësi që t'i vjen momenti i vdekjes, njeriu duke bë plane që do të pendohet. Vjen melekul mauti, i merr shpirtin dhe e merr njeriu me gjitha ato gjunahe të del para Allahut Azza wa Jall. Andaj Allahu tha në Kur'an: "Wa man lam yatub fa ulaika humudh zalimun." Ata të cilët nuk pendohen, ata janë zullumqar. Jo ata që gabojnë, të gjithë gabojnë. Mirë, po ata që nuk pendohen. Ibn Qayyim rahimullah tha, njerëzit janë dy lloje, nuk ka tre. Njerëzit janë dy lloje, nuk ka tre. Lloji i parë, gjunahqar të penduar dhe gjunahqar të pa penduar. Disa kanë bë gjunahe, janë penduar, disa kanë bë gjunahe, nuk janë penduar. Këta që nuk janë penduar dhe nuk pendohen, nuk e ndjejnë veten keq, nuk bëhet pishman për gabimet e tij, këta Allahu Azza wa Jall thot: "Fa ulaika humudh zalimun." Këta janë zullumqar ndaj kujt? Zullumqar ndaj vetvetes së tyre. Allahu Azza wa Jall u ka dhënë gjitha ato mundësi, gjitha ato të mira, dera e pendimit hapur. Dera e pendimit është hapur, ke bë gabime, ke bë gjunahe, ke rrëshqit në jetën tënde, është zgjidhja para teje, është mundësia para teje. Pendohu te Allahu Azza wa Jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e shtrin dorën e tij që të pendohet ditën ai që ka gabuar natën, dhe të pendohet natën ai që ka gabuar ditën. Dera e pendimit është qel, është hapur vazhdimisht që njerëzit të pendohen te Allahu Azza wa Jall. Në hadithin tjetër tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu zbrat në qiellin e dunjas në pjesën e tretë të natës edhe thot: "A ka dikush i cili më kërkon ndonjë gjë t'ia jap atij? A ka dikush i cili më lutet t'ia pranoj lutjen? A ka dikush i cili kërkon falje t'ia fali gjunahet? A ka dikush prej neve i cili nuk është gjunahqar? A ka dikush prej neve i cili nuk është gabimtar? Të gjithë kemi gabime. A duam që ta pastrojmë fletoren tonë? A duam që t'i fshim gjitha ato gabime? Pendimi është ilaçi. Pendimi është zgjidhja, të pendohemi tek Allahu Azza wa Jall. E nëse pendohemi, shpërblimi tek Allahu Azza wa Jall është i madh. Allahu e don atë që pendohet. Ai që pendohet, Allahu e don. Me gjithë se ka bo gjunahe, me gjithë se ka bo gabime, tha Allahu Azza wa Jall: "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Allahu i don ata që pendohen. Allahu i don kur ne gabojmë, kur ne i kalojmë kufit, kur ne bëjmë gjunahe. Allahu e don një gjë prej neve, çfarë? Që ne të pendohemi: "O Zot, gabova. O Zot, u mashtrova. O Zot, kërkoj falje te ti për gjunahet e mia." Këtë njeri e do Allahu Azza wa Jall. Allahu gëzohet me pendimin e robërve të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Allahu gëzohet më shumë
kur njeriu pendohet, se sa një njeri i cili ka qenë në shkretir me deve. Paramendojeni shembullin, paramendojeni rastin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon për një njeri i cili e merr deven dhe niset për në udhtim. Në deve e ka ushqimin, në deve e ka pijen. Dhe ec një kohë dhe ndalet dikun të pushon. Bie të pushon, mirë, po kur zgjohet nga gjumi e sheh që devja ati nuk është prezent, devja ka ikur, është larguar. Dhe ky në mes të shkretirës, ushqim jo, pije jo, mjet për udhtim jo, nga cila anë do të ecë tash e që nuk ka mundësi të arrijë në këmbë asnjëherë, ky njeri shtrihet në shkretir për t'ia dorëzuar shpirtin Allahut. Shtrihet deri kur? Deri kur t'i vjen vdekja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, duke qenë ky njeri i shtrir, e dëgjon zanin e deves. Devja është kthyer përsëri, devja është duke ardhur, kur e dëgjon zanin ngritet, devja vjen afër tij, vjen mjeti i udhëtimit, vjen ushqimi, vjen pija, rikthehet njeriu në jetë, nga gëzimi i madh thot, o Zot, ja Rabb, ti e robi im, unë jam Zoti yt. Subhanallah. I thot Allahut azza wa jall, o Zot, ti e robi im, unë jam Zoti yt. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, akhta min shiddatil farah. I gabon edhe fjalët në vend se të thot, o Zot, unë jam robi yt, ti e Zoti im, jo, o Zot, ti e robi im, unë jam Zoti yt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, i gabon edhe fjalët e tij nga gëzimi i madh. Elhamdulillah. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, sa gëzohet ky njeri, sa është gëzuar ky njeri është gëzuar shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Allahu gëzohet edhe më shumë kur njeriu pendohet te Allahu se ky njeri. Ai i cili pendohet te Allahu azza wa jall, Allahu i afal gjunahet e tij. Tha Allahu në Kur'an, wa inni laghaffarun liman tab. Unë jam falës i atij i cili pendohet tek Allahu azza wa jall. Andaj secili prej nesh, andaj secili njeri, andaj secili besimtar duhet të mos vonohet, duhet të mos neglizhohet. Kemi bë gabime, është e sigurt. Kemi bë gjunahe, nuk ka fjalë. Kemi rëshqitur shumë herë, është e sigurt. Mirë po mos të vonohemi, sidomos në këto ditë, sidomos në këto net të Ramazanit, që mundësia shumë më e madhe që ne të ndryshojmë, që ne të përmirësohemi, që ne të angazhohemi, që ne të afrohemi tek Allahu azza wa jall, të pendohemi e të pastrohemi prej gjunahet. A vlen pendimi jon? A pranon Allahu pendimin ton? Allahu e pranon pendimin nëse plotësohen disa kushte. Kushti i parë, pendimi të jetë i sinqert, të largohemi për hir të Allahut azza wa jall. E lam një gjuna, e lam një gabim, kemi gabuar shumë, pendohemi për kënd. Pendohemi për hir të Allahut azza wa jall. Nuk pendohemi, nuk largohemi nga gjunahu se na e ka ndaluar mjeku, apo na e ka ndaluar sëmundja, apo kemi shumë harxhime, apo do ta la se dhe arsye tjera. Pendohemi te Allahu për hir të Allahut azza wa jall. Kushti i dytë, largohemi nga gjunahu. Kushti i tretë, ndiejm keqardhje, ndiejm pishmanllëk në zemër. Pse gabova? Pse më katova? Pse i kalova kufit Allahut? Si u mashtrova? E kështu me radhë, ndjen pikëllim mërzi, keqardhje në zemër për gjunahun tand. Kushti i katërt, vendoshmëria për mos përsëritje të gjunahut asnjëherë. Ke bo gabime, ke bo gjunahe, pendosh të Allahu dhe vendos, unë ma këtë gjuna nuk do të baj as njëherë.
Vendos për gjithmonë të jesh I larguar nga gjunahet e tua. E nëse e përsërit atë, pendohu përsëri. E nëse e përsërit, pendohu përsëri dhe mos u dorëzon nga pendimi asnjëherë. La taqnatu min rahmetillah. Mos I humni shpresat. Mos I humni shpresat nga rahmeti Allahut. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allahu I fal gjitha gjunahet dhe kushti I fundit që pendimi të pranohet tek Allahu, kushti I fundit të bëhet pendimi, të pendohemi para se të vjen shpirti në fyt, para se të vjen melekul mauti, të pendohemi. Mos të rrezikojmë deri në atë moment që vjen shpirti në gargara, e atëherë njeriu e shemo që nuk ka zgjidhje, është fundi I tij dhe o Zot u pendova, atëherë pendimi nuk vlen. Të pendohemi para se të vjen shpirti në fyt, të pendohemi para se të vjen melekul mauti dhe gjithashtu para se të lind dielli nga perëndimi. Pra pendimi është një derë e hapur, pendimi është një mundësi, pendimi është një zgjidhje, pendimi është një shans që secili të bëhet më I mirë, që secili të përmirësohet, që secili të Allahu të afrohet, që secili nga gjunahet e tij të pastrohet. Ne lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na fal gjunahet tona, Allahu të na pastron gabimet tona, Allahu të na pranon ibadetet tona. Lutim Allahun Azza wa Jall, Allahu të na pranon namazin ton, Allahu të na pranon agjerimin ton, të na pranon sadakan, zekatin, hatmet, lutjet, gjitha ibadetet, Allahu të na pranon. Gjunahet tona të na fal dhe të na pastron. Nga dënimi I tij të na shpëton, në Jannatul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.